Presidentja e Kosovës Atifete Jahjaga së bashku me drejtuesit e Odës Ekonomike të Kosovës, Odës Ekonomike Amerikane dhe asaj Gjermane, vazhduan vizitat në për komunat e Kosovës. Në hanë të Elezit u tha se duhet për krahur zhvillimi ekonomik lokal me qëllim të investimeve të huaja në këtë komunë. Të gjitha ato çfarë dëgjuam, si të mos ai përket sfidave, nuk ndryshojnë edhe atë shumë edhe prej komunave të tjera, që janë kryesisht që ndërlidhen me aspektin e pronave, ndërlidhen me aspektin e procedurave byrokratike dhe po ashtu edhe sa i përket problemeve të tjera të sundimit të mirëfillit të rendit dhe të ligjit dhe veçanërisht të luftës efikase kundër korrupsionit. Kryetari i komunës së Hanit të Elezit, Rufki Suma, tha se komuna që ai e drejton, problemin më të theksuar e ka zhvillimin ekonomik. Presidenti ne njoftuam me gjitha zhvillimet dhe aktivitetet në komunën e Hanit të Elezit, me theks veçantë për zhvillimin ekonomik. Mirë po, që ishte më kryesore dhe më pozitive ndërsa ishte edhe se ishin prezenta dhe tre odat ekonomike të cilët ofruan tërat potencialin e vetë që kanë mundësi të ndimojnë komunave, na treguan se në cilat fusha mund të ndimojnë dhe gjithashtu edhe ne si komuna i treguam gjitha ato aspekte tona që ne mund të ofrojmë për biznesin. Drejtori ekzekutiv i Odës Ekonomike Gjermane, Albert Matoshi, tha se pas këtyre vizitave janë konstatuar problemet me të cilat përballen komunat e Kosovës. Barierat janë evidente, problemet janë të qarta, pra problemet e kryesore janë kanë të bëjnë me pronën, shpënsimin dhe proceset e të gjata byrokratike për licencimin e bizneseve të huaja. Duhet të them se këto bariera duhet të i kalohen, inkurajojmë edhe nivellet qendrore dhe nivellet lokale që të bashkëpunojmë, të koordinojmë sa më mirë në mënyrë që këto bariera të eliminohen. Gjithashtu se përket ligjit për investime strategjike, ky është i domosdoshëm në mënyrë që të atraktojmë investimet e huaja, sepse mos të harrojmë, jemi në një region ku shtetet përreth ofrojnë shumë kushte më të mira se sa ne sot. Gjatë ditës presidentja Jahjaga bashkë me drejtues të Odës Ekonomike të Kosovës, asaj amerikane dhe gjermane, vizituan edhe komunat e Novobërdës, si dhe komunën e Kaçanikut.